Mirëmbrëma. Mirëmbrëma miq të Antena Televizion, mirëmbrëma miq të emisionit Flashback. Mas një periudhe jo shumë të gjatë, por gjithsesi mas kalimit vitit 2017, ky është emisioni i parë i Flashbackut për 2018-ën. Unë kisha dashur ose kisha pretenduar që ta kem këtë mik të sotëm në fundin e 2017-s, por nuk u bë mundur. Megjithatë është gjë shumë e mirë që e nisme të është një mik i vjetër, i ri me moshë për i vjetër e emisioneve të mia dhe quhet Jozef Shiroka. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shumë faleminderit. Jozef, të falenderoj unë ty që erdhe në Flashback. Kemi bërë bashkë dikur emision shumë të bukur. Po. Jam fan si joti në të pjesën e të rive të teatrit të Shkodrës, tash nuk je krejt i ri më sepse ke eksperiencën tënde, po unë ne vazhdojmë për moshën themi të ri. Njëkohësisht je edhe spakut me mua shumë i me njëhershëm kontaktushëm për emisionet, sepse duhet ta them që sonte që nuk je kaq shumë i zellshëm për të dalë në emisionet. E kam drejtë apo egzagjerojmë që po them? Faleminderit për ftesën. Ne emisionin e fundit që kena bërë bashkë ishte tek muzeumi, ka qenë një emision shumë i bukur. Një emision shumë i mirë, për, jo vetëm për ambientin se ku u xhiru, por edhe për mënyrën se si u ndërtuaj emisioni, edhe unë kam ala mresat e asaj kohe. Edhe është e vërtetë që unë nuk ashtë se kam shumë që e dalë në për këto emisionet. Kam fjallën si një person skenik që je. Sepse unë mendoj që një person duhet e dalin, aq më tepër një person publik, i cili merret me një lloj fushet të gjan publike, si që është arti në rastin dhe teatri edhe televizioni, nuk ka pse dalë në televizion, po pas diçka se me thanë. Normal. Edhe sepse njerëzit gjithmonë tentojnë të dalin edhe të flasin, ndërkohë që publiku duhet rujt, mendoj unë. Publiku duhet dasht, dhe për këtë gja, ti duhet me pas diçka të mirë, me i thanë. Diçka të mirë edhe të vlefshme që ai të njekun, se për ndryshe nuk të njek. Jozi, je person polemizus, nuk e kam fjallën në po themi në emision ose në polemizus, për shembull në bisedë, jo me kuptimin e polemikës për polemik. Por të kushteve të bisedës, do më thane, ke këtë loj karakteri apo je personi i qetë? Mbase nuk je dakord edhe Helen me kalu. Të thëmë drejten, në është ashtë edhe pak defekt ose karakteri punës të me që baj, sepse një aktor në rol të parë duhet të dëgjoj. Edhe kjo është gjaja më e rëndësishme që duhet bëj jo aktorit, por në përgjithësi çdo njeri. Normalisht. Unë kam vurë re aq më tepër në kohën e sotme, besoj që njerëzit shumë pak janë të predispozuar për mendin e gjuhë. Edhe kjo... Një mungon aftësia. Kjo i ka shumë shkace. Mungon aftësia. Mungon aftësia për të përpunua të qëfar po i vjen në vesh. Edhe pra ka në gjuhë, për nuk ka përpunu. Pra, ato në gjojnë edhe nuk din më u përgjigjë. Exact. Për nuk din më u përgjigjë edhe nuk din më u reagun. Pra, ato janë të pa mundur më fut në bashkëbizedim. Edhe kjo është një gjatë tepër e keqe edhe tepër e vështirë. Edhe kjo gjatë gjithmonë do të jetë një problematik midis njerëzve. Imagjino për shembull një çift të dashuruarish, të cilët nuk kanë komunikim me njëri tjetrin ose nuk e ndjejnë njëri tjetrin. Imagjino çfarë drame, ato mendojnë që janë bashkë edhe që duhen. Qartë. Këto gjëra. Por nuk e kuptojnë që pa atë lloj komunikimit edhe pa atë lloj ngjeset në njëri tjetrit, ato do ta kenë shumë të shkurtë. Aftësia për të folur, artikuluar, më mirë të them me aftësinë për të në gjuhë. Është edhe aftësi për me në gjuhë, po e shpjegon shumë mirë. Të marrësh jo vetëm qetësinë, por edhe durimin që të ndiqosh, është aftësi e jashtëzakonshme, kualiteti i njerëzit. Këto dy raporte me njëri tjetrin janë 50-50 sipas teje apo mizotron njëra në raste të ndryshme? Por unë mendoj që të faktën kjo lloj gjëje që po diskutojmë ne futet në virtytet e njeriu. Eksakt. Edhe njerëz me virtyte, njeriu duhet bëhet, nuk do të them përveç se janë disa virtyte të lindura, ti fal Zotit, ti fal geni që ke familja që të cilat ka shumë të cilat përftohen gjatë jetës. Edhe gjatë jetës përftohen me anë të studimit, me anë të leximit,
Jo me anë të Facebookut. Kur, ashtë i herë. Të theksoj sepse, sepse është totalisht i këtë shkuptum. Edhe këto në, si, në Shqipni i flasë, për shqiptarë neve në djekë sepse jetojme dhe ajo. Kam për shtypin që është marë komplet mrapsht, edhe po i mërë në qafë shumë njerës, sepse menojnë që ti tuk e shkru diçka të ke zgjill tanë problemet e jetë, se ke zgjill problemin në botë, edhe nuk e kuptojnë që bota nërshën edhe Shqipnia do të nërshojnë duke bo diçka se cili. Qartë. Se sa duke komuniku, kjo gja, se sa mi postim. Kjo gja, për shumë që bajon. Se linë pytja vetë vetë ju që bajon. Unë bëj një x gjajt, unë jap një shfaqe në teatr. Qartë. Për atë gja me ka falë zoti, në sensin jam ushtru, sigurisht për atë gja. Pra, ajo është një gja të cilin unë poja jap publiku. Qartë. Ju lutem shumë, se cili që më shef, ti bajnë pytjen vedit, qëfar baj unë në këtë vend? Normal, exact. Ska nevoj, se këtu nuk jene në pëtsor, së mundet me ju përgjith se cili vetës, normal. Qa ban ti? Exact. Në momentin që ti të bashkëdhesë, sepse të punosh edhe të fitosh lek për vedi, nuk është se ki bo diçka për tjerë. Normal. Se njerëzit kujtojnë se punova, fitova, bana ka qlek, edhe unë jam të shikë kretë në regull bota vërtitet rreth me. Jo, normalisht. Bota nuk vërtitet, askujt nuk i interesin. Këta e në produktet intelektualit edhe një inteligent ka produkt për vete. Një intelektual ka produkt për shoqërinë. Ti ban pjesë ke, po, pa modesti them edhe për vete, edhe unë bëj pjesë në atë produkt intelektualës i japin shoqërisë. Ky është intelektuali që i jep shoqërisë. Një model i tillë, prandaj bëna edhe pyetjen për ndigjimin edhe të folurën. Duke qenë një aktor, ti patjetër që ato përballi kanë në qetësi ose në një qetësi relative dhe je duke fol ti, po i hedh fjalën, po ja kumbon fjallën, ata kanë aftësin ta një gjojnë, se du të kuptojnë që qa është. Në fakt, ky është roli shoqëror. Shoqëria diku si një teatr, du të kuptojnë që është e mirë që të një gjojnë. Në teatr një gjojnë, je duke një gju. Kualiteti i pari, spektatorit është me në vërtet të njënë, për edhe ta ndjejnë. Por një kosisht një gjojnë, tjenë një gjusht mirë, pastaj, detyra jote është ta hedhësh atë fjalë, ta thush atë fjalë. E ky është produkti më i mirë. Është një produkt që sapo the, kjo është puna ime. Këtë kam bërë unë, e kam nxjerr, edhe do ta nxjerr vazhdimisht. Absolutisht. Edhe pastaj për sa i përket asaj që the në fillim, a bëhesh polemizues apo jo? Atëherë ajo vjen në bazë se në momentin që ti je aq i vëmendshëm ndaj tjetrit, ti je edhe i clear, je edhe i qartë në veprimin që do të bash të rallës. Normal, patjetër. Edhe kjo kam përshtypjen që njerëzit duhet ta kultivojnë këtë gjë, sepse kjo nuk vjen vetë, kjo kërkon kultivim. Në çdo gjë në këtë jetë në fund fundit është e kultivueshme, e trajnim. Al Pacino ka një, kur e pyetën Al Pacinon, i thanë si është pak a shumë raporti, i thanë talent edhe punë, a i tha, është 99% punë, edhe 1% fat. Nërso a e pyten, po mirë i thonë, talenti, a i thaj, talenti është? Normal. O, është është ashtë. Pra, tjerët fitohen, atë duhet a keshë. Exakt. Manej në është 99% pun, exakt. 1% fat. Fat. Vjen momentin e duhur, në kohën e duhur, me njerëzit e duhur, në kjo është fati. Ermal Ceka është personi që na bën edhe regjinë dhe një kosisht e përshnesim për këtu. Na ka loke foto e parë, në fakt kjo është një pikërisht. Këtu të ashtë kam pa një kombinim, nuk e disa mje e kam pa. Pas po flasë. Jo, kjo është një fotografi, janë dy fotografia, pra si që shikoni. Unë jam aji me bluzën bojqel, aty Fiorentina. Edhe si India. Je pak në erësirë, për gjithë e si unë e kam marrë vesh që i ti. Po. E kam kuptu. Tashti, është viti bes 97. Viti i madhë për popullën shqiptarë, edhe ju bëshit karnevalet. Karnevalet, unë jam le e rritë në Gurazez, në lagjën Gjodër. Exakt. Aty janë gjithë fëmijët e lagjës, unë jam diku të 12 vjeç. Fotoja në anë, që shifet që jena vu në pozë, është shkrepun në studion e nënshatve,
të dukojnë të reja. Të dukojnë të reja. Sepse ne nga që kishim shpina, për aty shkojnë direk, kolari, sepse... Pa, pa. Exact. Të shti, kjo është shumë e veçantë, këto janë dy foto shumë të veçanta. Për këtë, bes, ka edhe një kena edhe një gjirim, kena një kamera, të cilin e ka pas gjiru në atë kohë Fritz Fistani, Federik Fistani, aktori të atë e regjini. Aji, edhe ne e kena në... Në disk, e keni rrujt, pasi... Apo DVD, që kanë qene? VS. VS, exact. Sepse atë atër ishte edhe shqyqyr që ashtë. Normal. Vitin 97, kur kërsit të automatiku, edhe kërsit të mitralozi dinamiti, duke u djek bankat e Shkodrës e në lagjen... Marzia kolektive. ...në Gurazes, ne, si që shifni të dashtën shikus, ne bashim karnivalet. Mu më ka pikturu nana jeme, ftyren, sepse nana jeme du me e përmend që ajo gjithë jetën edhe që nga moshat 18 vjeçare dhe 19 ka punu në dekorin, dekorin. E Shkodrës me Nix Bedenin, Rik Nojen, Aslan Zenelin. Aslan Zenelin, exakt. Edhe... Aslani ka qenë kolegi e Miqitis. Për, a, po, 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 se ka kënë edhe kampion Shqipnia. Edhe kampion Shqipnia, bro. Sëpse është mik, janë miqë me familjarë. Normal. Pra, duhtëm, edhe mama me që jeshtë një piktore, për mendimin tëm shumë e aftë, edhe shumë e talentume, në valë të parë, ishte shumë e apasionume edhe me këtë gjana. Edhe unë jam i shgaravitu në ftyrë si një lej indianit edhe... Kanë kenë nërë momentet më të bukrat të feministeme, shumë e varfen, dihet, sepse Shqipnia në ato kohë, dhe më thënë që nga vitet 90, jo se ta shi jena në kulmin e zhvillimit. Ja, pa, ishte varfëria, ishte post diktatura që kishte varfërin e lirë. Në mundin shumë gjanë. Në qofë sa të ka qenë varfëri, e robëruar, të shi ishte varfëri e lirë. Absolutely. Ishte e varfër, por ishin të lirë. Në mundin shumë gjanë. Por, si duket, shpirtin e kishim e bolek. Normal. Në sa u pa. Pa tjede. Edhe, si që shikoni, këtë janë, ka i herë më duket kjo foto si disa filmat të felinit. Exact. Neorealizm është adaj. Pa tjede. Neorealizm albanez. Exact. Të viteve tranzicionit të absurditetit shqiptar 50-a, 60-a italianve është mas 90-a e jonë absurditetit exact. Shqiptar që exact. Nuk u kuptu dhe me thë njërë që deni në gjunin me automatik një tërbit marzi kolektive pa që kuptin. Sincerisht unë sot nuk e kuptoj absolutisht jam rrit, nuk jam ma aq edhe jam nuk e kuptoj edhe ne ndërko vazhdonim tradita ka kënë që kjo tradita është duk totalisht sepse unë e di se që tradita është që ne kështë dveshën shkoshim dherë edhe kërsipe. Kërsipe. Sot, me sa dion kanë marrë nga Amerika, marrin karamele gjanë. Në atë kohë, ne në jepin petla. Gjitë familje, bënd të petla në shpi, edhe shkonim ne në falin nga 4-5 petla, kupten? Edhe, përveç kësaj, shkoshim ne për lagjet në rrishme ashtë. Një tradit jetë shume, me që jena në këtë mosh, ishte për shëngjan, shnjën, shnjën, ne, nisnim flakadanin. Normal. Delim mlelnim son, nëzni flakadanin edhe u këtëseshin. Pra, janë gjanat e cilat janë zhduk ma. Këto gjana kanë linë në Shkodrën atëherë. Qartë. Ta shti, jo vetëm su zhdukja, por janë zhduk edhe ato godinat e kjo adolit vjetër. Unë kaloj aty, sepse unë kam shpinë, edhe mund duket një vetje një personi huj. Nuk i njofë ma ata njërë që dikur kanë kenë. Janë zhduk, kanë shku në për Italinë, në për Tiranën, në për... Edhe thëmë vete, mirë mërë se u banë këtë nërtesat e reja. Nërtesa nuk të jetë bukë. Nërtesa nuk të jetë me hangër, nuk të jetë me pi, nuk të jetë artë, nuk të jetë. Unë nuk e kuptoj mërë, dakord u banë pedonalja që mu sëmbatë me i thanë pedonale, ajo është pjaca, se ne jena rritë. Normal. Pra, të banka ku sot është pedonalja... Qutë pjacë. Dhe sot banket është pjacale, e kanë banë fototeken Marubi, që është një nërë investimet më të mira. Edhe falimnerë zoti që është nërtu në Shkodër. Exact. Ajo dakord shumë mirë, po... Jozef, për të nëjmuje fje, sepse unë do të pysja pa tjetër për gjua dole. Është një pjesë rëndësishme kulturore e Shkodrës, Jozef, ne e dim gjithë. Familje dhe vjetra, pa tjetër që du t'jen krenare. Ti je një familje vjetër, unë jam një familje dhe kena mje emrat që pa tjetër në shëqërojnë. Dhe danin ma vone dhe ke jeni dy shiroka bashkë. Ha, po. Qiko, Ilviz, koha Ilviz njerëzit, unë përshemë kam linë në Tiranë. Ashtë e rëndësishme në vendin ku linë, por historite e familjes time nga baba,
se ka edhe nga nëna, ata janë korçarë të mirë, ata kanë histori. E nisin, po të them të shi, e nisin origjinën e tyre në Shkodër, afër Kalas Shkodrës, në qafë, në tepe, ajo ka kënë në Shkodra. Dhe flasim qindra vjetë më përpara. Pastaj vjen që lagjet e mëdha të Shkodrës, për shembull, vjen gjua doli se rreqi te zona lagjeve ose arra madhe ke zona katolike, por është Dërguti, Parruca, Topana, Perashi, e çfarë dhia ke lagjet, po themi, tash nuk ndahen më, po dikur myslimane. Shiko, është krenari i thjeshtë edhe pjesë e lagjes, sepse lagja është identitet i jashtëzakonshëm. Unë vetë për shembull nuk kam lind në Shkodër, por kam lind në Tiranë. Edhe kam lindë ke palatet aviacionit, ose ke shalvare të qushin atërë, në palatet modeli rusi, ka nërtu gjyshim që ishte geometer, inxinjer. Edhe, prapë, edhe kam krenarin edhe Tiranës, si nuk është me rëndësine Shkodrës përse i përket lagjeve. Imaginoj një djalë të shi, si puna jote, që është i lindën në Gjuadol. E para, pytja, jo thjesht krenaria, po trashgjimnia, si në mosë e Gjuadoli ka dhe trashgjimnin patriotike, po po them, unë po mere me trashgjimnin kulturore. Ky transformimi që sa po përmendet ti që të vjen keq, se edhe mund vjen keq për shumë gjana aty. Normalisht që më vjen keq për shumë gjana. Jo vetëm për njerëzit që ikin, ha. Unë kam qenë drejtori monumenteve, di që katet e dyta janë të po thuj të abandonumeve, të gjitha po binë mrenë. Por njëkohësisht heqja e asaj, dakord ti janë riparuar, janë bën, por po ti hysh mrenë, thellë, fillon e nuk e njeh më atë gjuadolin e dikurshëm. Pyetja tash vjen normale e till. Ti je një djalë i ri, edhe nëse të bësh jo kaq i ri derisa të bësh në moshën time, që do ta kesh trashëgiminë e madhe të lagjes tënde, e rrugicës e rrugës tënde. Por në momentin e sotëm, shi e shef të projektum për të nesërme në pikërish Gjuadolin, duke pas tanë këtë trashgjimnit madhe. Si e shikon gjithë të... E bëra gjithë këtë rezume për mos me ranë gabime të cilat shpesheri bëjnë njerëzit që vetëm shesin mend, por nuk bëjnë edhe atë që duhet për me e bëjnë. Vretin e momentit. Sa mirë që ma the, edhe sepse është një gjatë e cilin unë e kam menu. Jo, ne mendojmë gjithë, ato persona të cilët e donë këtë vend edhe jetojnë, unë e mendoj shumë shpesh. Jo pse unë kam jetën time të lidhur me atë vend. Normal. Ajo unë jam i stërbinur se ajo do të jetë një ndër gjërat të cilat do ta pështojnë këtë vend. Normal, patjetër. Këtë qytet. Alo, nuk jena kushim, ajo është ndërtu, është riparu, është edhe është bë mirë, sepse nuk mund të lehen, dhe më thonë rrugë, nuk mund të lehen me grupa, fasadat nuk mund të lehen me ramran, dhe është bë një punë shumë e mirë e cila u murë, të fillu që në kohën kur... Edhe ma përpara edhe ma mrapa, pa tjetër. Monumentet e kulturës kanë bë një punë fantastike që... Qeverit cila do qoftë, që nga në gjerë pare të dhe që i kanë nërtu, i kanë bë. Shumë mirë. Cilësia është për, unë nuk jam ekspert. Normal, është gjithmonë për të dyshu. Mos të këtë shkuptohem, se unë nuk jam ekspert i asaj pune, por kishtem duke marë parasysh fatin që ato mund të ishin lanë mu shkatru me ramrand. Duhet me thonë falimnerës. Exact. Kjo është e para. Ajo do tjetë një burim, përmendimin të burimi madh i tanë asaj trashëgimi kulturore për cilën do të na vlerësojnë të hujt. Normal, pa tjetër, pa diskutim. Se ne mund të vlerësojmë, ne kur je mran, ti mendon me jetu me gjana tjera, me punojnë dhe, i huj e vjene të vlerësojnë. Exact. Edhe në veri, ashtë krye qendra e të hujve, e turistave të hujt, direkt shkojnë e plasin gjitha dhe. Normal, pa tjetër. Pra ne për këtë gjonë jam i lumëtën edhe do të vi koha për tu që ne të kena përfitime për jashtë zakone. Exact. Përfitime të gjithfarë sensit, gjithfarë, të fillu ekonomike, kulturore, jam i bimë. Okej, Josef, ato fotografite vitit 97 dhe ty të vogël, gati të kanë fillu edhe të kanë projektu në kohën kur po flasim, bile në disa vite ma përpara. Ermal Kaloke, fotografie tjetër, të shi fillon ritmi i vërtet i emisionit me... Kam pretendu tjetë e dyta, sidomos për një person, por edhe me personat e tjere. Kam vu fotografi të tuja me 13.
Ti ke fotografi edhe me shumë të mëdhej tjerë, por praktikisht unë këto i kisha, këto do t'i nxjerrja. Ndrejku, ndrejku. Foto e parë, sipër, aty jam me atë, ai është një aktor me ngjyrë, siç e shihni. Atë e kam pas taku në një mbledhje në Shkodër. E ka pas sjell Miru Shkabashin. Mm-hmm. Ato kanë pas punu diçka në të, në Tiranë bashkë, Mirushi ka pas tip produksionit me të. Ai për gjithë ju nëse televizion nëse ndoshta nuk e njihni, ai është aktori i cili ka luajtur për krah filmave të Chuck Norris. Chuck Norris një ndër personazhet më të dashur për ne në kohën kur ai ishte në kulmin e tij dhe sot ai është vazhdon të jetë një ndër aktorët që luhet shumë me të dhe me figurën e tij flitet me të. Edhe ishte një eksperiencë shumë e bukur me taku sepse ishte koha që ne e njihnim mirë, krahu i djathtë Sherifi, krahu i djathtë i filmave e Chuck Norris dhe ishte shumë simpatike takimi me tij. Poshtë jam ishin Rangers të dy. Rangers atë filmave të Amerikan. Teshti, poshtë jam me profesor Timo Flokun. Ashtë profesor jem, me kolan mësim 4 vite në Akademinë e Arteve, bashkë me Niko Kangjej, me kanë dhënë mjeshtrinë e aktorit. Ne punonim paralelisht me të dy. Ajo foto është e marrë në filmi Honeymoons, Muj i Mjaltit, një bashkëprodhim. Që trajtojmë shumë mirë. Ah, okay, sigurisht. Bashkëprodhimi jem, aty jena në një set xhirimi tek 15 kaçi, kishim do xhirohej një skenë, edhe ishte skena jame mes mehet edhe profesor Timos. Edhe ai ka kanë një moment që ne po punonin me të thënë drejtën një tekstin, po bënim një provë. Edhe ajo është një foto që na kanë bërë rastisht, nuk e kujtoj me të thënë drejtën kush më ka bërë foton, sepse ishte një moment shumë kështu. Edhe thjesht ne u kthym, siç ishim përballë, u kthym, ndajtëm pozë, u bë fotoja dhe është një ndër personat më kompleks edhe më të kompletum që unë mund të kem njohur ndonjëherë. Normal, patjetër. Një artist për sortimoja, një artist i gjithë dimensional. Tu fillu nga dituria që ka, një person erudit i super lexuar, një person super i updetum me çfarë bëhet në botë, jo vetëm për faktin që ai ka vite që ka shku në Amerikë, por që në vitet që edhe në kohën e komunizmit, domethënë me sa se më kam ndaj shumë me të. Ai ka kanë një person që ju e dini se koha e komunizmit nuk ka leju shumë mu vunë në kontakt me çfarë bëhet jashtë, por ky me që në atë kohë ishte një ndër personat VIP. Kishte disa aksese më tepër. E kishte mundësinë për mu updateu dhe mu vunë në mu vunë kohë me çapo bëhet. Aq më tepër tashti me vitet mas 19 që ai ka vazhduar me Amerikën, ai ka prek Hollywoodin, edhe ka pa realitetin e Star Egert aty vend. Që është i tmerrshëm. Pa tjetër, normalisht ne kemi Hollywoodianin ton këtë, dhe më thonë ky është, Timo Flokë është person i njësoj si Hollywoodi atje, po i Hollywoodit ton. Ta kisha profesor, pedagog, për 4 vite, po jo vetëm pedagog, sepse unë me të kam nëjtë zdi se sa ko, zdi se sa ne të kena zbardh, të ba mu habete nga matë nërishme, të folë mi artin, mi teatrin, mi filmin sigurisht, mi Marlon Brandon, se ai përveç se ka për këtë librin që Marlon Brando ka bërë për jetën e vet, ai është një adhurus. Mbledhshim të shtëpia aty dhe shihnim tramvaj me emrin Dëshirë, shihnim ball portit. Tu e kumentu nazet e mjesi, imagjino, tek shtëpia profesorit. Edhe një eksperiencë fantastike. Si të duket midis teatrit edhe kinematografisë? Është person i cili publiku shqiptar e njeh filmat patjetër. Normalisht, por shfaqjen e fundit un kam pa Ekusin, ishte para pak muajsh në Tiranë, një prodhim me regjisorin Dino Mustafić, një ndër regjisorët më të mirë absolutisht në Ballkan, që ka mundësi që të vijë të punojë edhe në Shkodër, me ne. Edhe
shfaqe fantastike. Si duket raporti me disë filmave dikurshëm, të ati momentit VIP të Team of Logos, me modelin mas viteve 90. Unë e di që edhe filozofikisht të dyko duhen nda, po ana aktoriale prapë se prapë duhet vlerësu. Unë du me thonë diqka besë. Unë jam pak nuk du me folë shumë mi, ose ma mjemë me thonë nuk du me dhanë mendim të madhë mi atë që është ba, mi atë loj arti që është, po marim artin, e kohës komunizmit. Pse? Ka kënë një kohë në një influencë. Normalisht, është ideologi. Është ideologi, dhe me thonë, Unë shoh veten. Imagjino të punosh me një tekst të imponuar, të japi një skenar që duhet flasësh propagandistik. Qartë, normalisht. Edhe unë tash i habitem kur e shoh, tham me vete sa mirë kanë mujt. Normalisht, edhe kjo është art veç. Me nxjerrat e talentin e dy në disa tekste që përbes janë disa filma që kanë janë disa skenar që s'mund t'i shohësh me sy, s'mund t'i nishësh me vesh. A ke parasysh mësuesin Team of Loco me Lul Kuqet mi mua? Po, edhe unë e kam diskutuat shumë me te. E ke parasysh skenën kur ata e kanë nxjerrë për me parullat edhe i ban ashtë kokës ati i kështu. Mirë po, këtë moment tash i tasaj kështu, edhe i birëzohet a i. Nga që s'kishin, e kishin arën e pa hangër, janë disa skena që unë i lidhë bashkë, edhe pastaj do të qohët, ajo, po themi, ana filozofike e filmit për me ba ato vargjet e nolit, recitimi, pamërsi se në mitologi të atër lidhën bashkë, ideologia i shfrytëzon, por talentin veç, talentin e ke, nuk mund, gjdoj ideologi, gjdoj diktaturë e shfrytëzon talentin, por a i delvis, është, normal, pa tjetër. A i është për mu ikona, filmin më i mirë shqiptar që mund tjetë, nër filmat, nër 2-3 filmat më të mirë shqiptar, pa tjetër, pa diskutim. Lul Kuqet mi mure, film fantastik, film i nërtu me një regji të përsosur. Pa tjetër. Të gjithë, me skenat përsosur, fotografi, muzik, gjitha me rrallë. Film që në përmendimin tëm do tjetë shumë e vështirë me ardhë. Nuk, ajo, nuk përsëritë me shumë zorë, normal, pa tjetër. Teknikisht, super i nërtu unë habitem sa herë që e shumët. Janë aktor, janë në maksimumin e tjene. Janë në disat mëllit tjera të. Të gjithë ishte kohët që u bane një kohën e komunizme. Edhe ato arritën të dilnin mi të gjithë. Ketë madhin Kadri Roshi, ke Anastas Kristoforit, ketë madhin tjetër. Kadri Roshi ka bo një rol fantastik. Rol fantastik, të jazakonqëm. Brilant, exakt. Janë njerës të cilët arritën të dilnin mi atë... Absolutisht. Edhe pse në trysni, edhe pse në trysni ideologike, shpërthejnë në anën aktoriale, pa tjetër, pa diskutim. Ato janë, sinqerisht, janë filma për të studiju. Pa tjetër. Janë për manual, e? Manual, si që Shkapedani për anën e komedis, pa temi për qeshës, është pjesë manuale. A që ma tepër që janë agnosti është një në regjizë, janë një në, unë me në i qeshë është maj malë, pa tjetër, pa diskutim. Person... Edhe nga prodhim të arria, po edhe nga arritja, pa diskutim. Aji Roza vetë, shoqja, atë një aktore fantastike. Qifti mërë përgushëm, tja zakonë. Përveç që një gru shumë e bërë. Pa tjetër. Edhe Shkodrane, që duhet me thamë Shkodrane bërë. Njërë, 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 edhe ajo e ka rrujtë. Normal, shiko, gjatë gjithë kohës në Tiranë, edhe prapë se prapë, edhe pse në lojë, edhe pse në standartë në të folur, merët vese Shkodranë, është superlativ. Nërsa fotove tjetër, unë e lash për fund. Normal. Për fund. Në kuptimin, rrallë i tjese. Exakt. Ashtë jam unë me Bep Shiroken. Kjo është shfaqe e vitit 2008, maj, fundi maj, 2008. Me Bepin, unë kam disa koincidenca, besi që janë totalisht koincidenca të fatit, si ma thani. Ne e kena të njajti nëmen, sepse Bepi në pasaport, Bep edhe Josef është njajti nëmen. Aje ka në pasaport Josef Shiroka në pasaport, po në gjithë Shqipnia e jetë me Bep. Edhe ti nuk e ke Bep, Josef e ke edhe ti. Edhe mund të vrasin Bep. Pra, kena të njajti nëmen dhe njajti nëmen. Kena të njajti në datë linjet. Kena letë në të njajti në ditë, për që di. Kjo shfaqe, putorë ka të thata, është shfaqe e me e parë
sa kishë ndalë për shkollë, un kam bërë diplomën, kam marr diplomën. Shfaqja jam e parë jashtë në teatrin e Shkodrës. Edhe shfaqja e fundit për bebin e shkret, sepse mas 2 viteve e vdiq. Edhe këtu, kjo është një dramë, tragedi, sepse përfundon shumë veta e kanë pa, po pavarësisht se u ban pak vite, edhe është një tragedi, është një ndër pjesët më të mira të Stefan Çapalikut. Bepi këtu lun një rol dramatik, edhe unë kam pa bes një aktor i cili mu, jo për faktin se unë isha në Irinat profesionat kohë edhe mu dukte me habit. E ma është manual edhe kjo. Por unë sëtë vëzhdoj të menaj, jam super patlum pa që unë kam lujt ma të burë. Pa tjere, pa tjere. Kam interpretu. Nuk ka rëndësi se ajo që kam bëhun. Ka rëndësi procesi i punës. E majnë men, ishte një person super korrekt me punën. Normal. Domethënë të ai ishte 72 vjeç nduket, ishte aty fikse 72 vjeç, 74 5 nduket te aftek. Një person si fëmia. Normal. A din çfarë do të thotë me ul si fëmia me tekstin? Një super përgjegjësi për punën që do të bëte. Un kam ndajt edhe e kam ndjek këtë burr në çdo lloj momentit gjatë provës. Edhe shfati i madh. Edhe du me kujtu një aspekt që mu s'do të hiqet kur më nga një edhe më sytë. Ishim në provat e lillëna në teatr, pra ishte 3-4 ditë para shfaqjes. Paqjes. Edhe kuptohet që fillojnë shfaqjet jepen, do më thonë provat jepen fillim e marim, bëhen provat e përgjithshme. Bepit një natë më parë i kishte vdek një shok i tij që unë nuk e kujtoj emrin, ai ka jetu aty afër shtëpisë tonë dikun. Shoku më i ngushtë, le rrit 72 vjet bashkë. Imagjino çfarë tragjedi, çfarë. Edhe bëj çfarë momenti i keq është. Vjen na thot ne jam thot i lodhur, kam ndaj të natën te ato njerëz të vet te ai shoku i vet që kishte vdek. Personi më i dashur mas njerëzve të shtëpisë, sepse këtë i di nga ajo që më tregonte ai. Edhe fillojmë në provën. 5. Ka bë bepi atë ditë një provë që unë rrallë herë e kam pa nga një aktor në skenë. Normal. Edhe e unë sot kaloj dhe veten. Sot falenderoj Zotin. Eksakt. Edhe unë e majnë mënsisat që kam kenë në cepë të skenës, në kohën kur isha jashtë, dhe më thonë që nuk isha në skenë delësha, isha në cepë të skenës, edhe rrisha a shifësha. Një ishte i mushën. Edhe e majnë mënsisat. Marej prova, a ishte i ullën dikun që mytë të vedin, pite ato solucionet masrojet i pite dhe u helmote, pra, vetë helmohej. Marej edhe u fiken dritat, edhe më nezën dritat e punës. Edhe kjo kishte met i ullën atë. Edhe në atë moment, sa marë i shfaqja, ati i shku një lëtë. Edhe më tha, unë tha, më ka vdek, tha, vlajnë mërë, tha. Bes, ashtë. Aty kam po edhe filloj e kapi një nga shërim. Normal, shpërtheu. E kishte mojtë, ton proven, normal, ton proven, e kishte majt si njëri man, profesional, si njëri artisti vërtet i madh. Bani një kalim të përsosur. Eksakt, eksakt, eksakt. Edhe në fund, sa mëre i shfaqja, me zi priti me jones dritat e punës, pra më me ashto, edhe i doli vaj. Normal, shpërtejo, smajt i madh. Unë e kam kështu, sinqerisht e kam si me pasët këtu, unë kisha met, e kisha pa. Një konkretësi, një interpretim, nuk mendoj që ka me pas një person nuk ullën e ti, pa më në lartësi maksimale. Me vjen exact. Keq që nuk është gjirume. Ai ka marrë shumë. Është gjirume kjo pjesë? Jo. Pa tjetër ishte një provë, nuk mund t'ishte gjirume. Ishte një provë rutinë. Eksakt. Ishte një provë rutinë, po imagjino në prova rutinë, do më thanë që ishin para shfaqjes, a jepej. Edhe aty kam kuptu
Imagina, kanë kalu, bëhet fjalë për 2008, kanë kalu 10 vjet. Normal. Edhe unë e moj në mënë si sot. Exact. Ajo është bëhet drejtimi. Tashmu lit, pa tjetër. Ajo është bëhet drejtimi, jem punën, shkoj e punoj. Normal. Pra ne thash ma për parë në fillim, eksperiencat në i bojnë. Exact. Eksperiencat në bojnë. Nuk linim njerëz, nuk linim njerëz, ne bojmë njerëz. Pra ne thamë që ky person shumë veda marrin si një person që ka luajtë komedina, ja, është një person i cili është shumë dimensional. Ky është një nga personat, Beb Shiroka, është një nga personat, aktorët, ndër aktorët e mëdhejt e këti teatri edhe që do mos Shkodran, i cili ishte jo vetëm shumë dimensional, për dhe shumë planësh, pa, se mund të afusi edhe në humor, edhe në super dram. Personi tjil. Pra noj po të thëmë po të danësh i Shqipëri dhe të pytësh, të pytësh ku do në Shqipëri për Beb Shirokën, ata që mi herë ku ndalen ke aktori i madhi humorit. Një person aq i mirë, aq i butë, i dashtun. Me një humor vetja zakonshëm, fantastik. Me exact. Një ironi exact. Fantastike. Exact. Një person exact. Brillant. Ilu, jam i lumtur. Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër, edhe që ke qenë për krati. Që kam lujt me të, që kam interpretu me të. Në kam su shumë. Në të gjithë verbitarit madhe, ishte aktori madhe filmi, sidomos komedia e jashtëzakonshme, me pot njëtin. Ideja është e tillë, njerëzit e kanë ngulitur, patjetër. Beb Shirokën e kanë ngulitur edhe me pjesën e figurës tij ke filmi i jashtëzakonshëm. Problemi kryesor i këtyre dimensioneve, këtyre njerëzve të mëdhenj të jashtëzakonshëm, është se unë vazhdoj ta them këtë punë. Është edhe talenti, është edhe lindur, atë që ka thënë pikërisht edhe Al Pacino, si sa për përmendet ti. Çfarë shkolle kishte Bebi? Çfarë shkolle kishte? Jo, çfarë nevoje kishte për shkollë? Çfarë nevoje? Ose bie fjala Dustin Hoffman, çfarë nevoje ka për shkollën me dy Oscara? S'kam thua as mirë në shkollë. Me të ndole këtu. Është shkolla, më të keq kuptohemi, patjetër që është shumë e rëndësishme. Unë kam bërë akademinë art. Normal. Absolutisht për ma te e për sot, sepse bota sot e cme ritme shumë që shumë. Normal, pa tjetër. Edhe, ato ritme nuk mund t'i zëshkur në qofë se ti nuk studion. Normal. Në qofë se ti nuk vehesh në djeni, në qofë se ti nuk u thënë me shku me pa që bëhet në botë. Qarë, nuk mërë updated. Me këtë gjatë du me thënë, shkolla është një gjatë te për rëndësishme. Pa diskutim. Sigurisht, nuk të banë shkolla aktor, nuk, sepse është një mendësi që sa marrë në Akademinë e Arteve ti dele dhe bëhesh superstar. Normal. Jo, shkolla të tregon rrugën. Exact. Se si ti duhet me mrit të personajit, të tregon se si ti duhet me punu. Është një urë që do ta kalosës banë për medalë diku. Por, po e ditë këtë rrugë, nuk mund bëhesh aktor. Exact. Edhe këtë gjënë ta mësën shkolla. E kam qartë. Pra ne njerëzit luftojnë për me bëhë. Pra ne ka shkolla që paguhen jeli që është në ose Actor Studio është $40,000 viti. Normal, pa tjetër, pa diskutim. Marsh, pse bani $40,000? E nëse, janë trampolina, masa ne për shumë nalë. Stella Adler, bani Marlon Brandon. Ajo, dite me marrë Marlon Brandon me fut direkt në përfilma dhe, por jo, e futi në shkollë. Qarë. Qojnë e Tiran. Kanë edhe prodhim të madhë. Pa tjetër që kanë rëndësi. Qojnë e Hollywood shkollë në Stanislavskit, e përpunoj edhe bani shkollë. Pa tjetër, nuk e që për mësme ba politikën e kundër, shkolla ka një nga rëndësit më të madhe. Shkolla pas e shi shkollë, nuk e kam fjallën që e maron njëri ju, po unë e kam fjallën edhe si shkollë. Ne kemi një shkollë të rëndësishme të teatrit, të aktrimit, ne kemi një shkollë të rëndësishme të baletit, kërcimit, ne kemi shkollë muzikore shumë mirë, e kam fjallën si shkollë, si institucion. Talentin masa ne, ajo është në dorë. Të natyrës kush beson natyrën, të Zotit kush beson Zotin. Edhe duhet edhe një fati bashkë me 99% e punës. Jemi në rregull të drejtim. Ermal, kalojmë ke fotot tjetër. Do shtojmë ritmin, po këtu duhet ndaleshim se ishin persona. Këtu tash kam bërë një kolazh, ke edhe njerëz të tjerë të mëdhenj, po, ke edhe filmin. Kolazhi i bukur duket, sidomos ke Whitey. Shumë bukur, po. M'pëlqen. Sepse i përmlel, është posteri i filmit Muj Mjaltit, Honeymoons, është bashkëpërdhimi i parë serbo-shqiptar, exact. I cili erdhi në një kohë,
në një kohë kur ne ala kishim vizat, në, pra çarkullonin në Europë me vizat. Edhe ishim kështu, ishim ala. Po, çarkullonin, pra Shqipnia ishte ala e myllën. Normal. Sot që çer vizat nuk i kena, kena mundësinë pak të më shku me bën një udhëtim diku. Eksakt. Edhe me ashtu. Poshtë që jena me grupin, jena në Mostra Internacionale dell'Arte del Cinematografia në Venecia. Jemi në festivalin e Venecias në 66. Duket Leone, po, Luani aty. Ajo është gjithë grupi, ajo është gjithë grupi i xhirimit, i aktorëve, regjizori është ai. Ti je pre aty fare, por aty je, mos e kim arë. Po mirë, ne, s'ka problem. Të marrësh pjesë në festivalin e Venecias për mua ishte një është rasti rall për gjithë kënd. Është festivali i tretë në Europë, është Cannes, Berlini dhe Venecia. Kanë 13 patjetër. 13 patjetër. Një unë sa kisha marru shkollën aty, më erdhi një Palma d'Oro, Ariu edhe Leone d'Oro, Leone që ka këta. Edhe të them të drejtën, më ishte peripecin vetë edhe shkumja në festival, sepse unë duhet zjasha vizën. Vi unë, në atë kohë kena pas konsulate, nuk e di që bëhet me konsulate në shkollet. Konsulate existo, ka rasi një vetë, po është. Në atë kohë mërshin vizat në shkollet. Konsulate, pa tjetër. Edhe shkoj unë që i dokumentacionin, ishte punë e munis mas 3 ditë. Me vjen mu garancia nga festivali i Venecias që filon person është i ftuar në festivalin e vesi 5 mars që shkoj unë qoj dokumentacionin edhe më del një person, ishte një italian aty, nuk e di për ftyrë e majnë nën kush është, po emni nuk ja di, vjen aje edhe më thot shkoj unë me marrë dokumentin, me marrë vizën, më thot e jo, thot unë s'mon dhe e vizën ty, pse i thamon s'mon dhe e vizën, jo thot se ti dokumentat i kinë regull, thot, por mu thot, më duhet fotokopja e pasaportës e drejtorit festivalit Venecias që kishte bu firme se, po pse i thamon ty duhet kjo, po jo thot se si ta vërtetoj unë që aj ashtë ky, a kupton të shti bes se që nga kanë bon ne që nga edhe mu me që në moment thamon, po si ishte mune, italian ky personi? Po po ka mundësi që ky personi të ke shku në Mosk pasta, jam i bimë ky personi, unë kam qef shumë me e has është Mosk, vazhdojnë me gjenë është një person të latë e kanë qua të ja, exakt për pudor diplomatik nuk po ja them ne. Ashtu duket ka një person i cili që ja ka bërë shumë kujt këtu. Eksakt. Megjithë duhet të them që konsullata italiane është shumë dashamirë se me shumë persona. Absolutisht. Po ky person ishte i tillë. Absolutisht, sepse ato konsullata sot na ndihmon shumë. Patjetër. Na jep shumë mbështetje. Por mu personalisht. Jo, këto ishin procedurat që kishin moshta dhe fojnë e kanë edhe shteti shqiptar. Qartë. Ishte absurditeti i vizave. Edhe më thotë mua, i thamun, po si mundem, i thamun, ku mund ta gjej unë, i thamë drejtorit të festivalit të Venecias, edhe ti thamun e tim, çat është i fotokopjën e pasaportës tënde se ma kërkon ti. Edhe ai çimet shoh, o thotë s'kam çat baj. Edhe mua që më lët mendja, imagjino, ishte një problem mos më shku un atje. Për faktin se ky nuk më jepte vizën mua për këtë detaj. Edhe unë dal, marrë regjizorin telefoni, i thamë, kështu më thojnë, marrë i thamë, lu janë duke qmen, adin, aj, okej, okay, më thot, aj direkt ambasadorin italian në telefon, ambasadorin italian direkt mërë konsulatën Shkoder, s'kam bo, unë kam shku deri të prefektura, edhe i herë mrapa, me bjen telefoni, këthejo, më thojnë, shkojo, këthejhem, ata, hajde, thot, se e ke gati, sepse kishtë marrë ambasadorin, dhe më thot, imagino, edhe, pra, du me thënë për i pecit, ku shkova atje, ishte një mrekulli. Mandej na vetë fini, pra, si që shifni edhe po është tuja me Bojar Lakun edhe me... Në ascensore të muaj, po është një sekuencë e filmit. Bojar Laku i shkret një aktor brillant, për cilin rëjet para një viti. Exakt. Një nërë aktor të matë mirë shqiptar të kohës që e mritëm edhe ne, pra, sepse i vdiqiri i shkreti, ka 67 vjeç. Janë me bashkë me Timon, janë korifejt që me thanë ati Brezi. Ashtë i Brez Ylka Mujo, partnera ime Mirela Naska.
një eksperiencë fantastike. Ky film është një film i cili ka peshë. Vazhdon të ketë peshën e rëndësishme të produksionit post-diktaturë, po themi. Është një nga filmat më një film i cili përqen edhe posteri, gjetja e posteri është shumë e mirë, është shumë e mirë. Ne jena... Kjo është provokative që po them. Josi, po duke qenë se je i vogël në moshë në raport me mua, unë detyrohem që ta bëj këtë lloj provokacioni të vogël. Ne kemi fituar Leone d'Orën me një film në vitin 1950, 52, 53, 50. Po natyrisht që nuk ishim ne, ishin ruset, po ne kemi fituar me Skënderbeun. Po. Po ishin lojtarët mrena, ose aktorët, po ne kemi pas edhe kompozitorë, pas edhe aktorët, kemi pas edhe një frashin e jashtëzakonshëm të asaj kohe, kemi pas edhe shumë aktorë. Një nga filmat kolosal që është Skënderbeu, që ka marrë edhe çmimin e jashtëzakonshëm. Pyetja për kinematografinë është e tillë. Unë kam një mendim tepër pesimist dhe negativ për kinematografinë shqiptare. Ne kinematografinë e madhe, edhe për shumë vite do ta kemi kinematografinë e realizmit socialist ose atë të ideologjisë. E mirë, e keqe, e bukur, e thatë, superlative, pa ngjyra, me ngjyra, ajo do merret kinematografia më e madhe jona, se ne nuk kemi zot të prodhojmë sot. Është mendimi im, është opinioni im. Të shihun ta kërkoj ty çfarë mendimi ke nga distanca. E moshës që kemi mu. Është, kam idejnë që po kalojmë një periudhë vështirë. Vështirë. Si çdo gjë tjetër në Shqipëri, të cilën pra... Se nuk është vetëm filmi, është muzika, janë shumë gjëra të tjera. Ne kam... Kulturalisht kemi bë hapa përpara apo mbrapa, Jozi? Po unë nuk kam qef të krahasoj këto dy periudhat. Jo të krahasoj periudhat. Nuk e kam fjalën në përgjithësi them. Po ne po mundojmë, nuk do të krahasoj periudhat. Por janë rezultatet mundi ndoshta është i madh edhe rezultatet janë produkti janë shumë minimale. Edhe kjo të bën me kuptuar andaj na masina të mundu kët. Ose masina të mundu në formë gabume. Është një arritje ky film pikërisht për këtë që po them unë në këtë raport. Pavarësisht bashkëpunimit, se edhe ai që të përmend, ha, Skënderbeu është një bashkëpunim. Patjetër, pa diskutim. Edhe me çfarë po kuptojmë ne, vijnë të hujtë dhe bëjnë gjëra të mira. Po pikërisht këtu do të dalë. Edhe ne po kalon kohë dhe po pak. Ne shprovojmë vetë. Ne shprovojmë. Kjo është një problem. Një problem që duhet pa dhe kuptohet nga gjithë. Çfarë buxheti duhet të ketë një film i madh me të vërtetë, një produkt që mund të matesh me këtë? Për shembull, ky film ka kushtuar 1.400.000 euro. Ky filmi jam që futet në jo produksione të mëdha, gjithsesi. Patjetër. Për Shqipërinë sigurisht që është produksion shumë i madh. I madh, po jo për në Europë. Oho. As nuk llogaritet. Normalisht. Tu menduon që ka filme me nga 40 milionë. Si që ishte baria i Giuseppe Tornatores, cili kushtoi 24 milion euro. Exact, normal. Një çmenduri për buxhetin italian. Normal. Tu menu këtë gja, ishte një film me buxhet goxha. Nuk di, shpresoj, por është çështje politike, është çështje... Ermal, kalojmë këtë tjetra. Mungon një poster, po të dalin një vend tjetër. Okej. Okay. Thjesht për ti komentuar, janë pjesë të rëndësishme të... Okej, okay. Peter Pan është shfaqja për fëmijë, të cilën ne... Një këthim shumë i mirë, shumë i mirë, shumë i mirë. Ne e dhanë vitin që kaloj, në prill. Shumë i mirë. U dhanë 18 shfaqje vesht. Shumë i mirë, shumë i mirë. Ka pas ditë që kena dhanë edhe në 2 shfaqje në... Përgëzimet e mija, këthime, kësaj punë ka qenë një mrekulli. Shfaqe, ne, kjo është e bame nga ne aktorët e teatrit, me regjinë e Sara Smajs, jena Nikolin Ferketa, Kristiana Dodari, Rinia. Po, Sara vetë ishte një rol, edhe janë disa tjerë që në nëmun, që janë grupi i muzikës. I kjede këtu, nese... Edhe shfaqe që u mush teatri. Normal. Edhe energjia që morëme nga fëmijët, ishte një energji, një impact fantastik. Po pse se përsëritni më?
Po, ajo nuk është... Shpakot jo këtë shfaqe mund në i tjetër. Ajo do të bëhet, sepse ajo ishte një inicim... Një model tjetër, por... Ajo ishte një inicim i cili umor nga ne, vullnetar në sensin që ishte shumë i dashkën. E, po me herë të vullnetarizmat janë edhe pjerë. Jo vullnetar në kuptimin që të punu këtë, si me thanë, po vullnetar me dëshirë në vullnetarizm... Shiko sa mos kuptohet si dinor, vullnetarizm për endimor, mërsa dhe për endim ka vullnetarizm. Që i kanë këthy këshu dhe që i kujtoj se s'po hapi të raca, që dhe të racat mërë kanë bëha punin e tyne. Ne po themi vullnetarizm, vullnet i mirë, exakt. Po ka qenë një mrekulli shfaqet edhe me një spektator të shumë. Po. Një shfaqet... Ka lujt spektatorin, shkurt mua beti. U dha ideja për të bëha. Po atë mështetjen imediate normal. Të sparit të drejtoresë, Rita Gjera. Shumë mirë, po, jashtë zakonisht mirë. Direkt tha, ne nuk kena shumë mundësina, sepse mundësinat e teatrit me gjeni dhije, ne i thame mundësinat, s'kena nevoj për mundësinat, sepse ne kena dëshiren. Edhe e fillurra me këtë sens. Por, u arrit gjithë shka. U arrit gjithë shka. Edhe shqyqyr që e fillurma është, se po ta kishim lanë me prit, me gjet, jo, ne, me gjet fond, absolutisht nuk bëhet. U filloj, u ba, jena lodhë shumë, e fillu me si loj, një muje ca, një muje disa dit prova, me një përkushtim maksimal, në ka lodhë në kuptimin e mirë të fjallës, kena punu, sepse aty ne knonim, kishim 4 kanë që i knoshim, kishim 4 koreografi, gjdo gja u bate vetë. Ashtë një show i vërtet, e? Një show i vërtet, edhe... Me të vërtet ishte e lodhshme, ishte e lodhshme. Edhe fëmit dole në që të kënaqën, ka pas kjo shfaqe 4800 spektatorë, a diqka 5000. Po, shumë, jashtë zakonisht. Impact fantastik. Ajo, pas vdekjes e Qajupit, është një projekt i cili u ba në teatrin e Shkodrës, ishte një mes teatrit eksperimental edhe teatrit Migjeni, që U dha, nuk u dha shumë herë, u dha një dy herë dhe u mëllë aty. Ne, se ishte një projekt i cili ishte u iniciu edhe nuk zgjati. Nërsa, Kanilja Gjen, drama shkruar nga Martin Camaj edhe me regjin e, du me thanë, të shkretit, sepse i shkret nga që fakti që vdiq shumë njëri, Barth Smaja. Pjesë shumë e dhimshme për mu, jo vetëm për mu, për gjithë grupin që punume. Bardhi... Ishte në momentet e fundit, apo jo? Na kolon ne ditën e provës generale. Ditën e provës generale, para dite, pra ndarë do t'jep një provën generale, të nesëme do t'ishte premiera. Atë ditë ardhi, në provë generale shfaqja është e marrume. Exakt. Pra jepet thjesht erdi, edhe atë ditë mes, tha, na ba me tha, unë me thonë drejtën dhe shti, tha, se jam fort mirë, por shkaj dhe në spital. Shtragjizim. Unë isë me shku, besi, shkaj në spital, ato nuk e lanë me dalë, ma. Normal. Na thonë, ka nevoj, hajtë e kalu me provën generale pa te. Erdi puna, apo vjen premierë, imagina, mos me kanë regjizojnë për mjerë, drama ma madhe që mund t'i nolin një trupe. Pa më vërsi se puna është kry. Exakt. Mos me kanë në premjerë. Normal. Hemor, apo mërshim telefon doktorat këtu. Mërë të Rita, mërë të Merita, mërshim gjithë. He, apo mundet, jo po, dirë nga drejk, apo jo këthejnë përgjigje, erdi puna nuk mund vinë në premjerë. U dha premjera. Majnë mënd pa të marrë Rita telefonin me viva voqe edhe në skenë edhe vete bardhin me një bardhi ishte në spital në një të duart rukitjet që po u banshin. Mas 4-5 diq, bardhi vdiq. Është tragjizëm, kjo shfaqje është një tragjizëm. Kjo është një dram, exact. Që dram vete. Aji e filloj punën me një dëshirë të papame, kjo është një tekst brilliant, i shkruar nga Martin Camaj. Ai ka shkruar vetëm dy drama, kjo është më e mira për mendimin tim. Bardhi e punoj me një dëshirë të papame. Atë që më thanë me çuden provë generale, më thanë të shtoj po shkoj e shtrohem spital. Patjetër, patjetër. Me kante veta, sepse e njëte vetin s'mua. Shë shkeq.
U dha shfaqja. E kena dhënë një vit e gjysë rresht. Kena fitu të shmime. Normal. Ai në atë kohë ishte drejtor. Dheq, mas ti u bo drejtoresh Rita, Gjeka. E, pjesë me shumë emocione, pjesë që unë do të du shumë fort. Po tjetër, po tjetër. Bardhin, bardhi është një nërë personet që unë e du shumë fort. Normal. Do të du gjithmonë. Ke pas fatin bashkëpunosh, pjesë pjesë. Gjitha pjesë. Normalisht, pa tjetër. Do më thonë që në kohën kur kam ke shku në teater, person i mirë kryesisht si njeri. Normalisht, pa tjetër. Se kur, do më thonë, okej, se sa jep në profesionisht relative, për këtë do, të jesh njeri, nuk është të dhaqë relative. Jo, nuk është relative. E shkën duhet absolutesh. Absolute. Ojo, si. Exact, exact. Exact. A i ishte njeri, exact. Një person që nuk ja tha kujt një fjallë të keqe ta një edhe në vetë. Normal, normal. Një person i cilit të dote me tana gjanat që ti ke. Qartë, qartë. Unë e falenderoj Bardhin, i janë anë një, e falenderoj për tana të eksperiencë që i kam pasë me te. Normal, normal. Tham që ne e kena, tham që ne e majmë afer, pa, dhe tjetër, tham që ne... Do të, do më thonë, a jeton me ne, ne për mjetë. A, është pjesë, është pjesë, pa tjetër, edhe të shqiva është do në pjesë. Ermal, kalojmë të kolajë tjetër. Këtu, kjo së tanë lidhe shumë me njëra tjetër, pa tjesë. Jo, natë arabe, natë arabe, pjesë shumë e mirë, në kuadrin e tëtorit Gjerban, projekti financuar nga Goethe Institute, e kena vu në teatrin e Metropolit në Tiranë, pra shfaq, sepse ishte në lidhje. Në këtë pjesë u rikthy Ema Noja, aktorja shumë e dashtën dhe shumë e mirë shkodrane. Shkodrane. Por që jeton në Gjermani. Një pjesë... Prapë edhe kjo me regjit Stefan Çapaligut. Po, po, po. Pjesë që na ka lodhë shumë, pjesë shumë e fështirë, tepër e fështirë, po një eksperiencë për mu shumë e veçantë për vetë faktin që punova me atë lloj pjese të cilë ishte totalisht e veçantë në llojin e vetë. Nërsa, fotografia tjetër si që shifni, është jena ne, grupi i teatrit, me shfaqen Tartufi dhe me çmime që kena marrë. Është... I këtu u morën 3 çmime të kjo festival, kena marrë disa qmime, nuk e dija, mundë e nga me folë ma te mrapa për Tartufin apo flasit të? Po, duhet ketë pamje, duhet ketë, pa tjetë që do flasit, po duhet ketë pamje fotot tanën në pikrish për të... Do më thënë, aty jena... është grupi, është grupi. Kalojnë këtë tjetëra, po, kalojnë këtë tjetëra, se të dali pa tjetër kur do tjetë, se zbanë. I kam bashku bashka, kuptanë. Oke, ajo... me mustak, me mjekër, me atë shalin kry, është Peter Pani. Je ke... Mr. Smith. Mr. Smith. Pra, u punu mirë ajo shfaqe, u punu edhe unë e punu me knatësia të... Po je transformisti, je, e ke këte, e ke këte... Ja, belqen. Pra, është pjesë, është kualitet shumë i mirë. Belqen shumë, është... Ata e kam zjerë për punën e sepse aty je malë, ke karnevalit edhe aty ke një vogël, thjeshtës maska, por në këte moment je transformisti, transformohesh mirë. Po, dhe tyra aktorit e në fundit është transformat. Nërmërë, pa tjetër, pa diskutim, pa diskutim. Edhe... është fati madhë për një jashtëdhënë, është fati madhë që jashtëdhënë. Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Mundësia aktorit për të transformu. Pa diskutim, pa diskutim. Edhe që ndrosh pikërisht transformizmi... është shumë e vështirë, sigurisht, sepse ti duhet në valë të parë që transformuash, bosh dikush tjetër, ti duhet njohë shumë mirë vete. Që pastaj ty ish në veshjen. Edhe si njifet vetja, vetja nuk njifet mërë në natët, ose mërë në ditët. Êshtë eksperiencë edhe është provë. Vetja do një jetë më njoftë. Exakt, exakt, exakt. Se ka shumë veta mund të vdesin edhe nuk e ka ditë që ku shishin. Qa nuk e ka njoftë, normalisht. Rahatë pa kanë kalu, bukuri, pa... Pa njoftë vetit. Pa kalinë, sepse jetja mund të kalohet si da. Edhe unë me nëjtë që nuk ka bes dramë më të male për njerë ju, se sa talenti i shkun damë. Qa, normal, normal. Nga herë dhe të qojnë damë.
Dhe me thonë, një person i cili e ka një lloj talentit në X fush, edhe ai nuk e ban, nuk e shpreh, nuk e ndërton, edhe e lën me një fjet. Kjo është një. Po kur e ke talentin dhe nuk të lën, është dy. Aja është krim. Është krim. E disa talentet... Ajo futet në krim. E disa talentet kanë marrë në qafë, janë marrë në qafë në këtë vend, dhe në vitet 90. Ajo duhet mu denu me ligjë. Ajo duhet burg. E kanë psu këtë. E kanë psu. E kanë psu këtë burg. E kanë psu. Sa aktorët e mdhej që mund kënë qenë nuk janë liju. Sa poetet e mdhej që nuk janë... Sa sportistat e mdhej nuk janë liju. Por talenti shkundam është një ndër dramat. Pasta e është një nga dramat në mdhej. Exakt, exakt. Kalëm ke fotografia tjetër. Sigurisht që je transformiste, këtë janë poza, është moment për të tregu këtë punë. Shiko, kam vu miqt, por kam vu edhe nuk janë të barabart, por dhe janë të barabart. E di pse, po e fillojmë atë që është djathas nesh, sepse është një soj si teoja. Sba, unë e kam një datsup, po thu janë identik me atë që kënë prehen. Flasim për atë, se unë e du fortë, marrë e mas ti, pas edhe për miqt që jeni të avali. A ti si në udhe kjo? Besi, kjo puna me këtë mitën, që isha në një klub, nuk e di, kjo ka kënë në kohën kur ne punonim me atë shfaqen pas vdekjes, dhe nuk e di, ishte një moment që ne bëm një pushim, ulen atë një lokal, nuk e di cili ashtë, edhe vjen kjo macja shumë e bugur, vjen edhe këtën edhe mullet në prahen direkt. Në më thanë, se ku më gjedi mu. A shok i mirë, shëqërusi jasë a koshë. Edhe në mullë, edhe najti gjithë kohën aty. Për fatë matë edhe dzendë. Njërë mërë. Nërsa, foto e tjetër është kursi e mi aktrimit, ajo është një reunion, një mlalje. Aty në kratë temë është Nik Gjelilaj, aktori e ke shoku... është prej i fije, po të shoku nese. Nik Gjelilaj është gigantë sotë, shoku jena shumë shokë. Në kratë është Olta Gjegjari, Njada Saliasi, atë vajzën ajo është dashtuna, nuk e dija jo anë ma, edhe Sartë Veleshnjas, aktori i cili lëtë Portugalia, që bënë këta transformirë dhe imitonë këta... Nuk ashtë, nuk ashtë ma. Ishte e fejumi, e ndafë. E mjerë, po, mese. Elidon Alikaj, Kleana Prognja janë... Pra, është grupi jo, ne bame një mledhe, është për një viti ajo mledhe. U mlodhen, atu jemë në të lokalit e House of Arts, të lokali akademisë. Pra, si që shifë, ishim një grupë të cilët ne bëmë diqka, se cili për këtyne njerëzë sot aktorve të ri, po themi, janë personat të cilët njifën, në Shqipni, Niku, Olta, Njada, Rezarti, Elidon, janë... Ishte një, pra, në është të filloj që të pedagog që kishim, edhe nuk e di, në iherë në masëve... Jeni edhe ju brezimirë shumë. E pra, doli një lëj brezimirë. Ashtë një moment, kjo nuk është vetëm në futbol, se ashtë edhe në futbol. Është me brez. Sigurisht. Është edhe në aktor. Është edhe në muzikant. Sepse si duket, shkon edhe... Është një moment i cili një gjerë. Normal, pa tjetër, pa tjetër. Kudi, këtë janë konvulsionet e shoqërisë. Nga herë, një konvulsion i madhë i shoqërisë në zjerë. Ke parasysh edhe lavën ose atë konvulsionet e djelit, ose atë protuberancat që dalin. Janë me momente. Është një moment i u vjenë, dalin. Janë edhe brezet e tilë, pa tjetër që janë brezet. Fotografit i kam lidhë bashkë për punën e misisë. Shpenzojmë një minutë bashkë për punën e misisë. Pa tjetër që misia është njërzore, është edhe me kafshët, pa tjetër. është një nga misit më të mlaja, më të pastrat, më të mirat. Pra ne i kam zirë të dyja. Po vetë misia, qarë është për Jozef Shirogën? është gjë shumë rëndësishme. Mendoj që është një gjë po cilën e nuk kena qajre, nuk kena halas dërman po ba. Luma i që ka miqësit të mira dhe të sinqerta, edhe pse sot njerëzit janë ba miqë të lekut edhe janë harru të gjitha mblojt e miqësive tjera. Sot është e të mershme, kur shef që Robi bën dashni edhe për hatër të interesit. Exakt. Sot ne kena njerëz që dina janë njerëz që janë që në rrëthojnë, të cilë të rinë me një person për faktin se i bleu një makinë ose i bleu një cilëlar këtë iPhone 8 e në X-in, për shumë. Janë, është dramë shumë e male, njerëzit e kalojnë,
qeshin me këtë që mund të them unë, është adin mund të merret si budallëk u mojmë. Po, është tragjizm veç. Por ka rënje shoqërore. Por ka marrë kohë që pa kanë më janë eksakt. Mendoj që kanë më janë krismën shumë më vonë, sepse jeta nuk është një celular, jeta nuk është një telefon, jeta është një si. Normal. Mendoj unë, një jeta është një dhe po një harrojnë se kanë me jetu njerëz. Qartë, qartë. Në këtë jetë i lumja është i lumja që zgjat. Dhe jo ai që bën shumë edhe shkurt. Patjetër. Luma që bën gjatë. Domethënë Adin mitsi edhe më e rëndësishme sigurisht që është mitësia shokut. Qartë. Sepse nuk për mendimin tim, nuk ka gjë më të rëndë se sa tradhtia e një shokut. Për shembull, tradhtia midis një çiftit edhe novë, është një gjë novë. Adin, ajo shkënia që ka çifti marrën, femna ose mashkulli gjen një person tjetër në bazë të situatave të ndryshme edhe për ty atë një ditë bukur ty nuk të don më, edhe shkon me dikën tjetër. Është një gjë e pranueshme, një gjë që novë. Por tradhtia një shokut është gjaja më pak e pranueshme që ka vlerën maksimale tradhtisë pastaj kështu është. Gjaja më shëmtuar që mund të bëhet. Është vërtet, vërtet, kështu është. Do thosh ti sa ke shok edhe sa je në zot me gjithë shok. Dakor, dakor. Sigurisht që shok 1 a 2 a 3. Ndoshta 3-shin nuk e kalon. Sidomos kohën e sotme. Sidomos kohën e sotme. Eksakt, eksakt. Ke drejt praktikisht. Kalojmë normal, kalojmë këtë tjetër. Ah. Ishte dash fut ke transformizmi, po megjithatë e lash për vlerë tjetër këtu. Ne, okay, okay. Aty jam në një mramje poetike, duke prezantuar diçka. Eksakt. Te ajo me mikrofon që flas. Aty je moderatori patjetër. Këtu si Jamaikan jam te shfaqja Tartufi. Roli i Damisit me regjinë Kushtrin Bekteshit. Për mu shfaqje eksperiencë nërma të vlefshmet. E falenderoj shumë regjizorin për punën që ka bënë me mu, për atë situatë në të cilën mu me vuni, mu si person Jozefi, me vuni para përgjësijet me një personaj i cili ishte totalisht jashtë meje si natyrë. Ai më tha, sa ditën e parë që ju takume, ma bani ditën. Më tha, jo, zonë, ty të kam kuptu pak a shumë tipin tanë, të kam njekë në shfaqe që ke ba, unë du me të sfidu, tha. Është një sfidë, tha, që barën e marrin për si i për si, unë, tha, si ti. Kryesisht ti, sepse do të bash edhe unë që do të ndimoj, është një thikë me dy presa, sepse dështimi është 50-50, o do të dështosh, do ke sukses, është sigur suksesi, po. Edhe më tha, unë kërkoj më ati, tha një gjant totalisht në nëshë, tha, i thash unë. Funi dalë herë, e kena ne. Qërë të blaga. E kena ne, funi dalë herë, funi nuk e dina asni. Por, ne dina atë që do të bajmë, i thash, puna nuk do të mungojnë. Normal, ma, normal. Unë e ponuva me shumë knatësi, rol shumë i fështirë për të mrritë, sepse unë do të basha rolin e një djali rege, hip-hopist, ala... Që praktikisht nuk jeshu, këto, një farë mënyre. Po, nuk është dhe këto kulerat... Ka shumë Jamaikanë dhe kulerë nuk jeshu. Këto kulerat që i thojnë Kosovarë, këto kulerat të cilët i kanë djali një familje të pasën i cili ka vu vizën gjanave edhe merët, por ishte një personajë i cili u pritë mirë nga publiku, nuk e di ja... edhe e kam përshtypjen që është vure se më kanë thanë njerëzit, unë kam vure edhe duart rukitjet, gjanat, fjallë që na thoshin, një eksperiencë shfaqe shumë e fështirë, projekt shumë i fështirë, këto du me falenëru drejtoreshen e cila u ba inisiatore që ky regjizor të vite, se regjizor e jashtëm është fështirë me të ardhë. Normal. Kërkojnë pare, kërkojnë kushte, ajo u ba inisiatore nguli kam, Rita pra, normal. Nguli kam edhe në asoli edhe në abani këtë nërë që në asoli, unë e njifësha ka hera të si regjizor, nga shfaqe që kisha pa, por hera parë që i kam punu me te. Personi cili
person i cili është super profesionist. Super profesionist. Edhe do kisha prapë qef punosha me të, shpresoj që të punoj me të. Ato tjetën nuk e njof, kush është ai? Nëse, aty jam unë. Shiko, gati bëhe me të krasë unë e një të malë të kinematografisë. Që në humore si për i thoshe Ndrek Cula. A ishte i malë i Ndrek Luca. Gati, delësi. Ndrek Luca, aktor brilla. Shiko, besë, aty... A thuka që ishem dute, a thuka duke. Ja, shiko, nuk është pjesë e shem dute. Aja është, aja ty edhe në rol. Në vazhdo roli. Aja është, në fakt janë për film. Për film. Aja është një rol në film, roli fundit që kam bo. Filmi është alon proces montajit, pra nuk ka dalë. Jemi taku bashkë i Tajvani. Po, taku ma ditë që fone dhe thashe... Unë isha ministri... Isha të shkën gjirime. Një projekt të televizionin shqiptar. Filmi pritet të dalë shpejt në televizionin shqiptar. Nuk e di se këto ditë. Pra, me që është proces montajit, pra, si që shef. Mrapa, atje në sfond, është mjeshtri i grimit, Montlago. Montlago është një nër grimjert matë mirë. Shqiptar, ajo është edhe personi i cili merret me gjithë grimin e portokallis, qose i keni vure. Por sigurisht kjo është punë më shumë e sofistikuar, por që ka prap punë, duhet ta theksoj, nuk është për procesi përfundim. Diferencë madhe moshe aty. Po, domethënë gati sfidon gati sfidon të madhin Gjasulo. Gati i 37 vjeç e lutet Gjasulo dhe ti. Siç e shef Dumi, ndoshta është ajo që tha pak më përpara, procesi transformimit të stilit është shumë i rëndësishëm. Pra po është rëndësishme, pa tjetër që është rëndësishme. Janë tre fotografie në të cilat mund dukem shumë mirë që se mund, dhe më thënë, nuk dalohen. I kam vu pikërisht për me të kuptu. Falinerës që ke bëllë këtë lëj nërtimit, të lëj kolajit, sepse jep tre dimensionet të nërëshme. Po, këra në tenet do të kesh në Facebook edhe në YouTube, që që jenë regull. Kalim këtë tjetra, Erman. Po, pikërisht, je, edhe këtu vazhdan transformizmi. Kam? Vazhdojnë teatri, vazhdojnë pjesë në teatrin me Gjeni, janë partnerët e mi, si që shef Ben Spahia poshtë, Eldorado shfaqja po me Regjine Barsmajes, si për Frederik Fistani, Rita Gjeka edhe unë, në krah këtu me Rita Smaja, Agrën Dizdari, si një njifë një gjithë. Janë role të nëryshme, role të cilat unë i kam da shumë, dy shfaqe janë me Regjine Bardhit. Knatësi e madhe, shumë e madhe me punu me këto aktorë të cilët i kanë dhënë teatrit me Gjeni, vazhdojnë të japin sigurisht. Janë njerëz shumë të mirë dhe shpresoj edhe e kuptoj pse publiku i dën këta njerëz. Patjetër. Për vetë faktin që ato i kanë dedikuar jetën. Si e konsiderojnë veten të disiplinuar në anën profesionale apo pak fluturak, si më thanë, edhe më fluturosh. Domethënë besa disa është i punë. Për mendimin tim, ky profesion është një ndër profesionet më të vështira dhe më serioze që mund të ekzistojnë. Nuk je i lastum me fjallë, nuk fillon me po flasim shkodranë, nuk qëtë shtjelë me akotë. Por kjo punë, që pëse duhet mu ba mirë, nuk të jep shancin mu lastu, sepse të fut në atë shumë siklete, edhe në atë shumë tapa, shumë pale. Sa do ishte kaq gabim, edhe kaq herori malë, sa... Sa vetën fakti me dalë një natë para 500 vetëve, do të thushti aja është një përgjësi qilën t'i e ki marë për sipër. Dakor, regu, po. Aqë, lene më nëjna ne të pa gjumë. Exact. Dhe që do të thot me dalë gjumë i natën edhe ti me mendu për atë. Qarë. Ashtë të kalim të qënë e dimensionet tjera, të qënë e dimensionet jeshtë normales, jeshtë asaj që njështë një është një artë i mrekullushëm, pa diskutim. Është një artë i mrekullushëm, për vetë faktin se të lejon mu me shku mu ba dikush tjetër. Normal. Edhe të lejon mu ba dikush, të lejon nga ky person që jetë, lejon mu ba përshamu një vras, edhe mos me të dënu. Exact. Êshtë edhe ajo tjetra që i ke transmitu, nuk është se thjesht ke marë pagën aty.
por ke dhënë ai kontribut. Ju ke tregu të tjerëve nëpërmjet edhe atij shkrimit ose edhe shumë të tjerave. Nuk bëhet për pagë ajo. Normalisht nuk është vlerë. Nuk bëhet për pagë. Asnjëherë nuk mund të pasion i madh që ka. Eksakt. Kalojmë ke tjetër, normal. Kjo është fotografia ose kolazhi i fundit. I kam vu mjeuze i kam vu edhe për faktin e dy monumenteve të jashtëzakonshme, njëri është në Paris e tjetëri është në Butrint. Mm-hmm. Nuk kam dashur të krahasoj me njëri tjetrin, por monumente janë ato dhe janë kanë të njëjtën natyrë. Për shtetet respektive, për Francën edhe për Shqipërinë janë të jashtëzakonshme. Të dy janë të njohur në botë kulturore, absolutisht. Edhe përpara atij monumenti që aty janë luajtur edhe shumë filma. Por edhe këtu janë lujt filma. Thjesht monumenti edhe Jozef Shiroka. Aty jam në Paris, në sfond është pra Notre Dame de Paris. Ajo foto është shkrep në kohën kur unë isha në Paris, i ftuam në një festival filmi me filmin Honeymoons. Ishte një eksperiencë, duhet me e thanë që unë kam shëtit, kam lëviz shumë, ku s'kam shku ma atë film, dhe më thanë, në ko, pra këtu ishim kohën e vizave, po këtu tashma unë kisha marrë një viz 6 mujor dhe multi-entrance, pra nuk e kisha ma problemin lëvizja, në kohën kur ishte koha ashtu. Në Paris u shfaq filmi, në një kinema shumë të rëndësishme, bile edhe në një zonë, në zonën e Bibliotekës Pompidou, një nërë zonat më të mira, ekskluzive, më të famshme të Parisit. Kjo është një foto që më ka shkrejt një shok i jemi që ishte me mund, më shoqënota aty. Të futet, do më thonë, të shkosht në të qytet, ajo është një qytet prallë. Apo, pa tjetër. Një qytet që të lenë pa me. Superlativ, pa tjetër. I vetëm autentik në bot, normal. Luma i që shkon edhe që e percepton atë, mund të gjash çdo gjë. Që shikon ai Parisin, jo Parisi atë. Se zakonisht shkojnë, nuk shohin Parisin, po ndodhen Paris. Se është un jam fut aty mbrand sigurisht. Edhe të futesh aty mbrand është një ndër eksperiencat që te era, aroma që ndjen. Të kryon një loj transportimit në kohë, nuk e din këtë qënë. Po është nga katedralit, është nga kishat më dranqishme. Jo, këtë Parisi është i magjishëm, Parisi është epicentra botës. Kulturore dhe masore, pa tjetër. Kanë ta njëden, edhe unë është një vend në cili unë gjdo herë këthejhem, pëlqen me shku. Plus është edhe kry qyteti dashurisë, apo jo? Pa, sigurisht. Pa tjetër. Në më thanë, ne, se që mos të se dashni mund bëhet kuda, dashnia është e bukur gjithmonë. Kur bëhet edhe në fukarelli. Po, sigurisht. Po kryqëtetit i dashurisht konsiderohet edhe për nostalgjin që jetë, edhe për mlerat që jetë. Jo vetëm për faktin e lidhjes, edhe ku kanë lidhë, edhe ku kanë lidhë, exakt. Edhe ku kanë lidhë poezi tila. Aty kanë lidhë poezit, aty kanë lidhë historit më të bukra dashnis. Për vetë faktin se aty ishte një qyteti avantgardi që gjajet. Exakt, exakt. Është shumë i komplikuar, nuk mundena ne me jo, i te kalon masia, i te kalon domethënë edhe fantasmagoritë tona, dhe mund të shkojmë deri aty. Është Parisi i tillë, sillet në mënyrë të tillë. Në anën tjetër je ke Butrinti. Çfarë përgatiten aty? Aty jena në festivalin të ftuam këtë verë, jena, sepse festivali i Butrintit jepet në verë. Ne jena me shfaqjen një zervis në burin e teatrit, në regji të Stefan Çapalikut edhe tekstin e ti. Kjo është moment kur po vendoset, pra, po vendoset ajo materialet e skenës, po vendoset skenografia, ne jena aty, unë jam ajë që kam bërë fotën, bes një hera pare jeme që interpretosha në një amfiteatr, kur shkova... është teatr. Këtu po të duke qenë njëri i monumenteve, po të ndajqi.
kam dëgjuar dhe artisti tjerë, i thonë amfiteatrë, është teatrë, amfiteatrë është ndursit. Ky është teatrë. Teatrë, po, është teatrë. Okay, po. I plot, po, me të gjitha mënyrat e tij është teatrë. Është teatrë, teatri i Butrindit. Dakor, kështu i kam. Nuk konsiderohet amfiteatrë, është teatrë. Edhe është një mrekullie jona, edhe kur kam shkuat ditë që ne unë kam kënë, por si spektator, nërsa shof aty shkoj, shof atë gjithat e hapsin, thëm me vete, bo... U ktheve ti, e? A thun kanë me marrë... 1800 vjetë mëra... A thun kanë me mdi, kush, a thun kanë me... Aty janë lujtë, është lujtë e skili, janë lujtë mrekullie atë botës. Një eksperiencë. Atë që veçan... Absolutisht, absolutisht. Fati më i madh për një aktor me lujtë në një amfiteatër. Normal, normal. Të tipit të tjilë nuk ka shumë i madh. Tu marë parasysh në Greqi... Ja, gjikanë marë i, jo vetëm aty, jo në Greqi, po dhe në Greqa manja, në Sicili. Futët në të mdhejt, absolutisht. Ka një akustik... Fantastike. Si që kanë gjithë, të gjithë këta. Unë... Një bagji, lene ma nëjna kur kena dhanë shfa, kur u mush. Kur një gjohet për ta marrësh me një zanë të dletë që ke aty, kur ke qetsin e plot të erës, a i zanë një gjohet në mënyrë perfekte në gjdo pikë, në gjdo kantë. Kur kena dhanë shfa që në dorë, në publiku i cili ishte aty rrotu, sinqerisht, sinqerisht një eksperiencë, se zbanë mu përvu për një akarë. Pa tjetër, pa tjetër, pa diskutim. Edhe aty tham me vete, falimner, i them me vete falimners, shqyqyr, o zot, që jam në anën e dëbamunit, edhe jo në anën e spektatorit. Normal, normal. Për faktin se, spektatori nuk e din se qka hup, kur me atë që bëhet, me atë që bëhet njërzit ti aktorët në skejnë. Ashtë, do më dhënë, aktori i përfundimisht është bëha me najtë në skejnë. Mjera i aktori cili më rinë stëll edhe shef. Du me thënë diqka, nuk sa më pak të flasësh nga karigja, dhe sa më shumë të flasim nga teatri, nga skena e teatri. Absolutisht. Është gjaja më e rëndësishme për një aktor dhe për një regjisor. Thonë që dënë njerëzit, ka ne po shofim sa dush, janë të fillon një po shteti, një po kësë mlen, një po ajsë mlen, një po undu se du me bësh faqen, por mund nuk gjeta ka qlek, janë pralla me bështë. Harroje, janë tanë, janë këtë justifikime, nuk dënë me pytë në botën e jashtme sot kush për justifikim. Normal. Duhet, shqiptari vazhdojnë ala me kohën me faktin në falë se u bana vonë, që dëmë me thënë në falë se u bana vonë. Ja shtetit, po të fushë në falë se u bana vonë, ti me të po bukë. Shumë mirë, thote, je ba vonë, shko djali mirë. Se ka ardi kush tjetër ma herë. Se ta kena dzanë vendin. Exact. Shqiptarja la vazhdo me m'falë, që dhe me thonë m'falë? M'falë, m'falë më në thohet që pëse më thëjkë të gotën. Edhe zëve të qohet me i gotë tjetër. Po, ra, aksident. Po m'falë se s'doli t'u gjumi. Ose m'falë, po themi ne, m'falë se t'rathova. S'ka kuptim. Nuk kanë kuptim në botën moderne këtë punë. Shumë t'i shkove me mëntuja dhe. Ne jemi gati retro-psikologjike në këtë dritim. Sigur jetojmë 100 vjetë mrapa. Nuk eksiste për mu, fjallë më falë, më duket shumë absurde, shumë shpesh herë. Sidomos në disa raste nuk funksionon heq. Nuk funksionon, edhe në Shqipni për shamu, për Shqipni. Si mund t'a kalosht ti për shamu, si mund t'kalohen krimet e komunizmit me një mfalë? Për shka falë, për të të... Edhe po edhe falë nuk kam falë. Si mund është ti më abash, përse ti ke marrë jetë njërës. Ti ke hangër, si tuve, ti ke njërës brezi i përndit mi që kanë le, edhe janë ba, kanë kalu 50 vitet e jetës në komunitë. Si mund të fushtim falë? Ju ke transformu jetën, i ke shkatru. Që të më thënë falë? Për shka më falë, ku kam falë, përse është falë. Ajo është... Ajo është... Praktikisht ke shumë drejt, janë zakonisht drejt. A di pse? Se më banë mu për budalak. Edhe më e bukra... Me të nën inteligencën... Më e bukra e se asë më falë. Se eksiston asë më falja, nuk ka asë më falë. Mërë se janë gati me të thonë faljën, e kanë më e gjusë... Po, e ishë për asë thonë fare. Mu me më thonë, mu më fynë, dhe të fishë. Edhe sot e kësa dite, po të ashtoj, edhe nuk është jashtë politike kjo punë, nuk ka lidhe në politike. Jo, nuk është politike, kjo është njërësore. E para nuk ka kuptim, edhe dyta nuk të thonë. Dhe më thonë,
me këtë që po mbyllim emisionin, praktikisht je duke thënë me gjithë moshën e re që ke, je duke thënë një leksion jashtëzakonisht mirë edhe të virtytshëm. Sepse është i mirë, po duhet me pas edhe virtytin mbrapa. Bes të betohemi kam nga eksperjenca. Po, rregull, normal. I kam nga eksperjenca. Eksakt. Çka kam kuptuar unë deri më sot. Normal. Do të thosh ti çfarë eksperjencat. Po, atë që është, patjetër. Mënyra e punës teme me kombat të rrim me miliona njerëz, me qindra njerëz, me gjithë far llojet, persona të cilat unë si kam pa më kurr, kanë kaluar si një flashback. Eksakt, flashback. Shku art. Pa. Pra, edhe kam rritë këtë sot bota ecë aqë fort, edhe ecë aqë për para. O, duhet kuptoni, njerës mosha jame të cilë dhe kanë jetën për para, harrojeni, nuk mund të bani jashtetit në vendet që kapitalizmi ecë është super jegër, qarë, të vretë. Nuk mund është ti me ecë, me një falcu, banë, avonë, ose... Ose me s'mdori gjumi. A din ti son kam mik filanin edhe ti do të harrojeni. Prandaj i tham shumë vetave. Unë shof, ka drama të tmerrshme që po nollin tek ne. Ka njerëz të cilët shkojnë në universitet edhe nuk lexojnë asnjë libër. Mor zemra jeme, atë diplomën mirë se e more. Mi e morë se keme gjetë atë vendin e punës për hatër asaj diplome. Por ç'a tjepa ja, ç'a si mundesh ti me pranoj, unë se pranoj mor sinqerisht, nuk ma pranon koshenca jeme që unë për shembull të ulem të marr përsipër një punë edhe unë të mos studioj më gjë. Normal. Praktikisht ke drejt. A ti se ti ke edhe vajzën që e ke në një mosh kritike në sensin sepse është e re me jetën përpara, nuk e din ç'a do të më bëj, sepse në fund fundit edhe un nuk di ç'a do më bëj. Nëse ndoshta merren me diçka tjetër tet. Po ti, edhe ajo ka drejtimin e vet, edhe ti ke drejtimin tënd. Po nuk jeni nga ata njerëz që keni thënë fal pse jeni çu vonë për gjumit. Ja, kjo tashi, kjo tashi s'ka. Bes, drejtimi nuk të përcakton jetën. Qartë, normalisht. Eksakt. Sot merr një drejtim, nëse merr një drejtim tjetër. Janë gjithfarë horizonte që do ti kapësh. Kështu se zon kush një libër më. Normal. Patjetër. Këtu kujtojnë se lexove ti një artikull idiot në Facebook, u bënë më ditën në botë. Eksakt. Unë nuk e kuptoj, marrin me atë celularin lum që e blen 700 euro. Unë nuk e kuptoj. Të betoj, a di çka kam bërë? Është një gjë të cilën unë duam të dha një shembull shumë kështu. Toni Servilën, aktorin e famshëm që ka luajtur La Grande Bellezza me Sorrentinën e njohim gjithë. Çmim Oscar. Marë veshtën që në Milano, ky ka vu një pjesë, regjine vetë në Piccolo, Teatro Grassi në Piccolo. Marë veshtën, shëfën e për internet, miko të uni. E shëfën, qa me ba, e preva biletën. 35 euro biletë. Preva dhe biletën e avionit, edhe kam shku në Milano, apo stafat me pa Toni Servilon në teatrë. Do të thush ti, për dike, është idiotësia ma male. Unë e di që në këtë moment ka sot dush që më qeshin. Edhe thonë qarë këj budalë. Por, me garantoj, edhe e pranoj. Edhe këtu me e pas të pranishem, unë i thamë në këtë drejt që qeshin. Por, duhet me kuptu që do të kisha bon ma të lek. Do të kisha ble një telefon, do të kisha bon? Do të kisha hangër një drejt, do të kisha... Mor, duhet me kuptu se... Njerëzit duhet me i pagu ato lek në mënyrën më të mirë në funksionin tamë. Normal, a ishtë përfitimi ma i malë, pa tjetër, pa diskutim. Pra, ju lutem shumë... Asë të racionalen e përfitimit nuk e kuptojnë shumë i qërë atëve. I thamë shokve, shokve të mi që kam e shokve, i thamë, boni lek edhe hargjojni me ullëthime. Normal, pa tjetër. Vizni, ikni nga Shqipnia. Pa tjetër. Sepse të rish këtu nuk shifet botën e përmjet Facebookut, më shumë të mi. Mal, exakt. Mas një mëse... Por, thiri ashtë këthe në Shqipni. Në fund krejtë këthe. Ma, ndash këthe, ndash mësë të në qënë cika, se... Po, u pa jetë në valunat. Se cilin fund këthe për vetën e vetë. Exakt, jetën e ka personale, e zgjidhë vetën. Me eksperiencën të më, atë do t'ja... Kure investën... Pasaj, jemi njerës të botës. Êshtë globalizm, pa tjetër. Jozi, më na ikën edhe minutat, jemi në momentin e fundi, pa e fundi që e shumë i bukur. E para, dhanja, këty një loj mesajëve është shumë e mirë, edhe një kohës ishtë reagimi për mua, reagimi për pjesën e rinjës në të loj format,
dhe në këtë lloj eksperiencë të shumë e rëndësishme. Jo si unë të falenderoj që je kaq i drejtë për drejtë dhe i sinqertë, jo vetëm në bisedë, por edhe në mendim. Turoj të gjithë të mirat në profesion edhe në të gjitha mundësit që ke ti për të ardhmen, edhe pa tjetër, kur takojmë, pimë në kafe, bizetojmë edhe jashtë kamerave. Është gjithmonë knatësi me ardhë dhe mu ba pjesë emisioneve që ti drejtan, që ideon edhe i drejtan, sepse i bën mirë, edhe më pëlqen vetë formati jëtë është i cilit jep mundësin dikujt për me thanë diçka, për me dhanë, shpresoj që ti të vazhdosh sa më gjatë, edhe ti jesh i lumtur në punën që bën. Ashtu do mundohem. Është për sakrificë gjithçka, por sakrifikojnë të gjithë në përgjithësi, por është detyrë, duhet bëj. Është shumë shumë kur ti bën një punë për cilën je i lumtur. Patjetër. Është edhe kur bën një punë që nuk e bën. Nuk je i lumtur. Faleminderit. Kështu që faleminderit. Gjithë suksese, gjithë mundësit më të mira të uroj për ty, Jozi. Miqtë të Antena Televizionit, miqtë të Flashback, ky ishte takimi me Jozef Shirokën, unë jap takim të premten tjetër. Natën e mirë.